Presidenti i Republikës Bajram Begaj ka reaguar në lidhje me ndarjen nga jeta të aktorit të mirënjohur Mirush Kabashi. Në një postim në rrjetet sociale, presidenti Begaj shkruan se Kabashi ngriti peshë sallat ku performoi dhe mbajti të gjallë dashurinë për artin tek njerëzit. Lam të mirë artistit që mbajti gjallë brëndanesh dashurinë për artin dhe ngriti peshë sallat kudo që performoi. Lam të mirë deri kombit Mirush Kabashi, shkruan presidenti i Republikës Bajram Begaj. Lajmi i trisht për ndarjen nga jeta të Mirush Kabashit e ka bërë familja e tij.